Fenomeni shkodran Luiz Eli sapo ka ëmbëlsuar rrjetin me një moment të adhurueshëm që po kalon ditën e sotme me bebushen e tij të shtrenjtë Luna Mari. Pamjet janë publikuar vetëm pak minuta më parë dhe tashmë kanë filluar të bëjnë xhiron në rrjetet sociale, duke marrë komente të shumta nga fansat dhe ndjekësit e tij të shumë. Në video, Luizi shihet duke mbajtur bebushen në krahët e tij, teksa qëndrojnë të dy në ujë, të rrethuar nga një ambient i qetë dhe relaksues. Vajza e tij, e qetë dhe e sigurt në krahët e babait, pluskon duart mbi sipërfaqen e ujit me pafajësinë dhe kurreshtjen që vetëm një fëmijë mund të ketë. Ndërkohë, Luizi i këndon asaj një këngë të huaj, duke e mbushur atmosferën me dashuri dhe ndjeshmëri. Zëri i tij i ngrohtë dhe momenti i përzemërt midis tyre krijojnë një skenë që të prek në shpirt. Aty pranë tyre gjenden edhe fëmijë të tjerë që po e shijojnë gjithashtu mini performancën e shkodranit të zemrës, i cili sipërherë ka emocionuar me zërin e tij të bukur dhe tejet të ëmbël. Të gjithë mbështetësit dhe dashamirësit e fenomenit shkodran kanë reaguar menjëherë por sa e kanë parë këtë video dhe kanë vërshuar me qindra mijëra komente dhe mesazhe kundrejt tyre ku shprehen më së shumti se ua ka zbukuruar ditën bashkë me vogëlushen e tij. Kjo video ka transmetuar pafund dashuri dhe ndjesi të bukura e pozitive. Duket që Luizi së bashku me princeshën e tij po e shijojnë ditën me diell në pishinën e kaltër. Momenti që ai ka ndarë me Lunën po komentohet jashtëzakonisht shumë dhe ka marrë vëmendjen e të gjitha mediave dhe ndjekësve që mezi i presin ato. Siç duket, fenomeni shkodran po përpiqet që të shijojë në maksimum kohën e tij të lirë dhe nisjen e sezonit veror që siç duket ka filluar jashtë mase mirë. Me siguri dita e tyre vazhdon dhe shkodrani i zemrës do të ndaj edhe më shumë foto apo video ku emocionet dhe ndjesit pozitive do të pushtojnë zemrat dhe shpirtin e njerëzve. Na mbetet vetëm të presim dhe ndërkohë të shijojmë videon e adhurueshme që shkodrani i zemrës ka publikuar pak minuta më parë në rrjetet sociale.